Në mëngjes doli para Komisionit për Buxhet dhe Transfera. Kreu i Agjencisë kundër Korrupsion, Shaib Havolli, tregoi këtu rreth shpenzimit buxhetor për vitin e kaluar. Mirë po këtë mërkur ishte pikërisht dita e luftimit të korrupsionit, gjë që e ka për detyrë agjencia të cilin ky e udhëheq. Havolli tregon se sa raste i kanë dërguar në prokuroritë përkatëse në këtë vit. Për këtë vitin kalendarik kemi dërguar një numër të madh të kallëzimeve penale në prokuroritë përkatëse. Jo ndikon mbi 65 kallëzime penale, këto janë shifra të përafërta sepse ka edhe më shumë. Havolli thon se këtë vit kryesisht kanë dorëzuar kallëzime penale për zyrtar të lartë. Kryesisht kemi të bëjmë këto kallëzime penale me zyrtar të lartë, niveli të lartë, duke përfshirë të ndryshëm zanës kryeministra, ministra dhe të niveleve qoftë lokal, qoftë nivelit qendror, që lidhen me keqpërdorim të detyre zyrtare, konflikt interesi dhe çështje të deklarimit të pasurisë, domthonë deklarim të rrëmë të pasurisë dhe mos deklarim të pasurisë. Pas kësaj, Shaib Havolli tregon se kanë trajtuar raste edhe të raportit të auditorit. Pashtu këtë vit kemi trajtuar një numër të madh të raporteve të auditorit, edhe se rezultatet e raportit auditorit kanë dalë edhe disa shkelje që janë të shkelje të aspektit penal dhe kemi adresuar në prokurit përkase. Megjithatë, puna e Agjencisë kundër korrupsion nuk ishte 100% efektive, pasi që të njëjtit punuan me staf të reduktuar për shkak të pandemisë COVID-19.